Po ju keni thënë gjëra të reagoj, shumë të forta ditët e do, fundit për zonën e Do të reagoj. Sikur edhe asaj videos për shembull. Do të reagoj. Që ju thoni do të se e keni. Do ta do të reagoj një herë pas 10 sulmeve që zoti Basha bën ndaj meje. Këtë këtë rrugë kam zgjedhur. Pra kam preferuar të ndjek njerëzoren përpara anës politike. Kam kuptuar gjatë gjithë kësaj periudhe që njerëzora, ana njerëzore, cilë unë e kësha perceptuar gabim gja gjithë kësa i kohëj, nuk ka asë një vlerë për Zotin Basha. Pra ambicja ti politike uh, arrin dhe aty sa hum gjdo vlerë uh, të njerëzores uh, brënda uh, uh, ti. Dhe sigurisht uh, edhe uh, po themi uh, respekti im dhe i disa vlerave për shkak të raportit afer që ka pas me të, ka disa uh, limite. Pra unë kam rreth 4 muaj që baltose me një strategjit qartë nga, uh, po themi, njëri u i më i afert në politikë, një pre miqëve të më të mirë dhe kam jam përpjekur të të, të jem i duruar, pra të mos, të, mos, të mos i kthej përgjigje, të mos e balafajqoj me, me të vërteta. Kam zjedhur të bëj, po themi, reagim vetëm atëherë kur, kur në kalohet në ka lojë limiti dhe dje, më besoni, kaloj limiti. Se ti nuk mund të bish duke më parë mua në sy dhe thua shë uh, alianca e kullave. Sepse zodi Basha e di që kjo është Kuri e pa Kërë ju pavrte. soni që uh, edhe një ardhur që ju kryoni është paga edhe e të tjetit. Dhe uh, aji e di këtë, Merita, më besoj që aji e di këtë. Aji e di shumir që kjo është mendimim prej kohësh për zhvillimet në partin demokratike.